Ua, ua, zemë dhe ma ka knojës pasha shpirtin e nëngë. A, u, pa mirja kanë, e këni pojë? U, pa mirja, ua, nështë, a, u, ua, pasha, zëti, më t'i lojme, më t'i, ua, pa t'i hova, bre, e ke po t'i po shpirtin e nëngë, ua, a t'ka knojës edhe t'i, bre? U, pa mirja, nështë, a, u, ua, pasha, zëti. Ua. E, pa miru bo, bre. U, ma haknoz zemrën. Qe, për shë? Një është kënë ma haknoz. Pasha zëtin. U, zemrën, që më shlinë, një haknoz. U, pasha rë. Po mirë, u po. U, e nështë, dhe. Ja, ma mirë, s'ko ku shkën, ma mirë. A, ma, kënoz i falë, nështë. Ku, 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 që është? U, po, a, u. Që e dha ta, që e dha ta, kanë këshyrë, që. Po, e kanë këshyrë. A, mi, a, u. Për mare. Ku, Allah, hile, ty ku t'la për shtypje, ma shumë ti. Ma shumë ti, kur ja ka rrosë. Gollën e tretë, Barcelona! Uadoj! Uadoj! Une nuk kesh të folë për sport, o vlo jam. Une kesh të bolla për Gjermonin. Po? Për Bejen. Bejen? Bejen! A di që e rëzunë Serbim pravim që e që unë përvjesht, për me hinë Evropë. A, Gjermoni! Gjermoni, ngrrk, a, u! Mire ka, se një me Gjermoni. Aj, edhe mi gjeni pak para se më dek pa thonë. Bura, unë e pëdes, vesh me maqinë të pele ty benko. Gjermoni e ka prëdhue. Pa pele na? Po? E kush ka thonë? Mi gjeni ka thonë, kujlasht. Qa kjo vlo, qa t'ka hup? O, e kum lonë të honën, bre? Pane të shumë mirë që ke lonë? Po, s'pe ti ku e kum lonë. Aha! Po, le kre e të vëdollë. Se po mirësh me dohen? Në ta shu e zemrën ta shu. Se s'po mirësh me naj sport, o vlo jam? Me sport? Qe sporti, qe? Po, shpavillin qa kinë unë? Qa po kesh, bre? Qa kinë unë, dhe? Ju më prej t'u rru. Po, është familjen që kënë kry? Në kry? Po. Kur gjumëre? Për kur gjumë e di? Në në vesh pak. E që ta vesh, a i ki dytë, po. Po. E a i ki dytë qëllë? Që kë po? Po. Edhe kë qëllë? Dytë për e herë qëllë, a? Qëllë, qëllë, qëllë. Bre, thesha që ka o tru lovë, kë pëtë arra katrunin pra moja, o vloja. Qëllë. Ma mirë, që më dhe ti se më konë dikush ma i meqëm. A këtë marë, vëllit të më të më shpallë, këtë grotë më jashtë. Ha? Ha? A me ti ndeti? Rrym, apo keni rrym? Rrym? Pa. Po, qëfar rrym e vlonë, unë e jetëm vështëri. Na pi, Skenderbejo, të kënej, kemë reduktimet, tri me tri në favor të tërrit. Më rrë me menë. Bile në ditë, gjollë, tha përshkajnë shkullë, e murë, tha shtë e thasht t'ja mësej semaforat. Po? E marrë djollin, për dëre. Kura vytëm të semaforat, ja boj, qërë djolli jam semaforat, jam shetë drita të atje. Po? Por djolli tha, do pisho e tani? Thasht ka dole, apja shetë dritat? Pia sho e tani? Shë djolli jam, mësë më shkën njërëva, nëse reklonë më kona të e ke po. Kër është e kuqja, mësë të honë, shtatë si dresin e me tentu me dole aneze, që kjelin kjerë dhe të bojtë së gjokë. Ta shë djolli jam në, kur dhezët e verda, që për shemë u dheze verda. Po? Edhe, jo, jo, ka dollë, oj. O dheze verda? Djolli t'jom ka i kalëzej, o dheze verda, dilë kon. Menu është e verda? Po, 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 s'pa të thëmë ty, po djolli t'jom kon t'i kalëzu. She, këtë verda, edhe hinë në vijat bërda, doj. Edhe, thash, djolli duhet me prit djolli jam, kur dhezët e verda, me trupua nej, se e kish lirë. Kur djolli tha, Babi, shumë shkaneja dhe palidhi po është familin. Kur djolli tha? A, dhe babi, shumë shkaneja dhe palidhi po është familin. Ashtë pse? O, dojtë, a, di që nga vështërin, ka tri orë nuk ka rrën, me ta pritën e tri orë, se ma fërin jesë pa shku shkën. Ka posë. E, sot një ovë lukin me borë, se me rrëllën, ju pëtë një mojë. Si e ka një së rrima 5 minut, zhëp! Mojëm. Unal, a? Unal rrima. Menë me menë,
Po bëllotin dhe rungë me më ka dosh, me këshy lojën me qiri. Nima ma se këshyre, unë se këm këshyre hes, ku shi tha gullat dhe? Po ku me këshyre ajë vati, apo mërveshti me qiri, me gjithë që shtyllat e gullat i pajsa. U me qiri! Po! Qa u bo? Tërë në i sana? Po më duke të pranova një fax. Fax? Po. Qa pa thet? Po dhët një lajmë shumë i këzuhëm për pleqë. A ka pleqë të? Prej nesër e tutje penzionet dhe tipën më nalë. Dhe me kënë ka dytë në bankat. Talë, ti hajde pas ke këshyrë lojnë me qiri se tu ka nërë rryma. Po. A, unë e si mu ka nërë rryma? Trap tja këmë rozjumë. Edhe, atë kam jaran. Fuh. Fërë të duke dresë. Fërë të më tanë. Pa shazë. Atë kam jaran. Fuh dhe? Ani dhe ka dole më së gotë. E qatë na cirosh, a ditë që unë rryma. Cirosh me fletë. Të këmë po ndër. Fuh. Fuh, dy gjysh. U që dita. Mi dhe 25 euro, thaj me rrështu pore, që bu me të zdi. Atë kam jaran? Fuh. Atë kam shrek? Fuh. Moja të 25 euro, kur më s'mi këthe mo? A, që shini kështu, ajni mirë? Mirë jena. Te me sport mirë është, po mirë është me muzikim do këtë. Pa i qa sport e vla, që sport e jëtë, hiqe këta, se tu ka nëllë gjokë, dje e rru. Qa është? One, nuk mirëna me sport, sigur kë, se peshin e dhe vetë, pasojat e sportit, one, po vla, po mirëna me muzikë. Ma letë, ma kalaj, ku qa peknej një konga? Hajt, hajt pak. Peknej një konga, i ndishtë. Që i ndishtë? A, kjo knej pak. Që shqiptar i ndishtë? A, te knej, por, zut. Ata, që përgun? Kome më cjure. Hajt, që përknej. Hajde. Të mësëm nëj, re, të mësëm nëj, të lëtu të hanime, hajre, pon kinara, ore. Të mësëm nëj, re, të mësëm nëj, të lëtu të hanime. Bap, Lebre, por, zut, po, u sens për të marvesh, kje ka thu? Pa, që nështë di që pa thëmën, me knu di. Hajt, lovë janë diçka tjetër, mos i lënë njerëzit. Hajt, diçka tjetër. A, greqisht, atë nëj greqisht. Hajt, greqisht. Reno, hori, reno, me la barka na shushaqo, de la raskapito sanjo, de la raskapito sanjo. Reno, hori, reno. Së pëdhez. Që? Nuk pëdhez, greqisht. Ani që arabisht, që? Hajt, arabisht, të përbujt. Bëhabë, gjidën, habën, në shiwak bajuni. Ja habbek jeshi, amri, ja hab... Bol. Shqiptar janë krejt. A di Shqip e vlonë e gomë, a Shqip di shka pak. Shqip? Shqip. Po shdi ja morin vesht. U, jo, Shqip. A këtë një Shqip, furë. Na ka quki, na traktora, me i punu nuna, to ka të na ho. Na ka quki, na traktora, me i punu në ato ka të në ho. Tam nga mangra, na ka qëk bagori, jo, që nga në shkare të në që tori, jo. Që kjo është qepë, vlo? Se bre, vlo, po pse po kënën ti, po ti ashtë qepë, as paske lidi në muzikë, qka po të vi më kënu? Qysh që po të vi në, vlo? Për ti ati që në ka u martu që tash. E? E ati së kushtan i këngëtore aty me marë. Së kushtan? 2.000 evrë. E tash? E se e marë atone kënaj vetë. I e marë bobes 2.000 evrë dhe bakshishin e daj përgjysh me muzikonta. Që ku e kina imi për mas, mirin, vinë ta, kallin, dorsë, ma i vanë. E ku mi gjithë ata? Që ku mi qinë guhe. Po që të mërë kënaj imi më paskenës? Po, e shkujna fulli me ta. Natër e mirë.